Mjeku ginekolog Maksimiani në Korçë është paditur nga familjarët e një gruaje për neglizhencë ndaj 7 zanisë së saj. Padia ndaj mjekut është bërë nga shtetasi Nertil Koçibeli, bashkëshortja e të cilit prej 6 muajsh vizitoi dhe ndiqte ecurinë e 7 zanisë tek ginekologu Jani. Fatkeqësisht në muajin e 6 të 7 zanisë, nëna ka humbur fëmijën e saj, i cili është mbytur me kordon. Gjendja shëndetësore e pacientes u rëndua dhe u desh ndërhyrje kirurgjikale në Selanik, ku si rezultat u bë mundur të shpëtohet të paktën jeta e bashkëshortes së shtetasit Nertil Koçibeli. Gjatë operacionit, ky shtetas është vënë në dieni nga mjekët grek për arsyet e vërteta të humbjes së jetës së fëmijës së tij dhe i irrituar ka goditur ginekologun Maksimiani në takimin e parë që pati me të. Pas këtij akti, ai u ndalua nga policia dhe po procedohet në gjendje të lirë. Menjëherë pasi ka dalë nga komisariati, ai është drejtuar prokurorisë ku ka paditur mjekun ginekolog. Tashmë pritet të jenë organet e prokurorisë ato që do të zbardhin arsyet e vërteta të ngjarjes dhe për të vendosur nëse mjeku është apo jo fajtor për vdekjen e foshnjës 6 muajshe.